Kot. Kot është ajo që i sharot motorit, unë s'dija se kishte dytin ai. Vetëm të parin. E çova freksione më shavash. Më pa mu, herën e parë mu fik, me rob shtëpie. Më tha mu, aha, thaj, po jo, ora vllai tashmë se s'ka marrë dorën kësaj të freksionit është. Nuk është të beja të naro, jo. Ku e lashë dhe? Ah, te kjo, e freksionit edhe, i thashën, kam kohë, i thashë pa hypë dhe nuk ja njof këtë freksionit, thash, po e paske çik si të fort. Kotën, karin, pjellë, çak, freksion kari, po. E marrën edhe tak, e, avash, avash, u, sa, pa gaz, sa ti këte nga veni, aq dosha, unë, e çova freksionin e masha vesh me gaz, pas. Hec, e, ne, sa dal aty me i rrugë kryesore, me rrë shu i Granova, gaz do t'i jepsha, unë i jepsha për herë me të parën, si kisha jep dhe një dy të herë për xhiro të vogla. Një jap motor. Ama, qa, iku Denara. Qa u bo tani në Kosovë? Tanë familjen e kam pas në Kosovë. Kam qenë vetëm një dy ditër. Pa ne s'ka hy live, që Pa ne s'kam hy live. Tek pull në shpiro. Fik telefonat, më shojnë në kamera, nuk kam nevoj me më thonë ku jero. Është liru nga burgu, dy ditë. Isha liru, vetëm kam nejtë për qef, kam fik telefonin, dy ditë në shtëpi. Ku është fike telefonin? Gruaja nuk më me kuptim që s'kam hy live, pra. Gruaja nuk më thot gjë, as më shef nga karma. Ta jam në shtëpi mren, po. Hajt shnet tash, s'keni ç'më thoni ç'jam të bë. Vetëm banjë s'ka kamera. Banjo, vazhdon të festa. Po jo, pija shumë birra, pra na i kam banjo. Birra bam. Po ti, po. Po isha për zotin. Për zotin vite shurra. Qa mostre jam, në shpi? Ku je? Në shpi, që më pyet ku je? Hap kamerën, që më pyet? Në shpi, s'të dal. Qa u bo me motorin? Prit pas atiki në usja dhe ta tregoj. Qa histori po tregoj? Tregoj pak këto Van Cleef-at e zemrës, se s'besojnë këta. Do tregoj atë që do më blesh nesër. Po, po. Super. A ta tregoj me mesazhin? Po, jo, thash po, pra, kam për ta marrë, se me qa kuptimi, se ta thash shumë me gjasme, po. Po ti e di që unë ta blej botën ty, më dha. Ta hadhesha. Po, se dhe. Duheni dhe ju gratë, mos rrini të bradhë nëpër muzika, duheni gratë, respektoni grunë, respektoni grunë, o çuna, me rëp shpije, s'ka se gruja dagu. Qa që që Shko te gruja, bo buk, bo kalamajt, rrit kalamajt. Varëse temu është ble ti ajo. Kush ble varëse tema, shumë vdek të nare, është në thirre, tregoja numrat, ku i ka numrat? Në anë qa të varëse... Qa varëse temu, që kush jena ne që vejmë kështu, Van Cleefa, vari karse e falcoshe, rrot kari, nuk jena ne nga këta vari karsat me Van Cleefa falco. Ja i ka mequn Florit do marri varëse. Biles duhet kishte ardhë varësja rë. Që jena ne të majmë kështu, Flori vari karsash. Ciao. Temu, kush është që në titi ne? Rrotkari, Flori, bythshirash. Qa thu tjerë? S'maj fare, më rëpë shihoqa unë Florit, e disa ishin rrit Florit, ja modrën, duhe shit Florinin, si me shit, shita shumë Florir. Shita shumë Florin, me thekshin rëpë. Po ka marri varëse, Shumë të fortë çuna. Nënë e motër ka me trondit Shqipërinë më vdek familja. Po si ka mundësi do të kishte ardhë, isha dhanë 10 hanën. Isha dhanë 10 hanën. Te motori, okej, okay, prit, se ne zabarin. E ne? Gjoni me kallu këto? Prit ja u tregoj. Edhe... O të shifshare. Shive. Si që ishte motori kështu. Shive të shpjegoj. Po ecë çak kështu. A kupton? Po ecë çak kështu. Dhe në moment që vi këtu, ja jap gazit. Si që kisha kështu, ja jap kështu, më fund komplet, me të parin. A kupton ti 1100, unë 16 vjeç. Si që kisha, Ja dhash në fund, vup, a kupton? Siç ishte motori, siç ishte motori, o fire, siç ishte motori, ja dha kështu. Ja, në këtë moment ja dha kështu, u ngrejt, goma parë, kështu, dhe ja dha, vup, kështu. Unë isha këtu lart, edhe më nxori shumë motori, më ka, më shku në spital ushtarak e burrë. U ngrejt kështu, edhe më, më nxori kështu, u kthyn, nuk kisha pa ndonjëherë ashtu të lloj të rame, daku. U kthy motori të lluj qia rob, kthy motori cop cop bre. Cop cop motori. Cop cop. Se unë tani kisha hallin e motorit, po më atë kari për veten, thash o qia rob në pill, o qia rob në pill, thyva motorin e burrit uj. Ai kishte nxjerrë dhe tabelën shitet. Qia motrën. Ça tha pronari? Prit se ta tregoj unë rob historinë që më tha pronari. E kam çun lagje me pronarin, e njohin krejt kush e din për kë po them. Asi gjore, çun gangster, rob, edhe ba blok çun vdek familja. Rob më tha, ai e vra që qi motrë motorit s'na kari, për më kishte leka i për. Në rrëm karin për motorin, tha, kish shpëtu vetë, për qi qi rob. Thash unë faleminderit e vllai, po nga mër ta bë motorin, thash, siç e kish. Edhe e rregullova motorin. E në... Kështu pasaj, pa ta thy, pa ta bë cop cop me rëp shpije. Qa, në spital? Rrent, thot, i qinë motrën. Vllai ti e kupton që që ti duhet të jesh një tip që je i dështu me veten. Je tip e bishe që je kot. A dak, unë po t'isha si ty, më vdek motra kisha plas për kamikaz, më vdek shërët. Ti je tip kar, je kot, je tip nuk e di, më s'ke i vizion për jetën, s'ke i gjo, s'ke i telash, ti je rob kot. I rob që s'ka telashe, i rob që s'ka siklete, i rob që s'ka punë, i rob që s'ka me qa me të merret, o, o rob kot e shoku. Por Je robi më vari karin, po nuk pate halle, po nuk pate punë, po s'pate punë, po ha fli gjithë ditën, je rob kot e bish, je, je njëri kot, abdall, vetëm lu kokën kështu kot, s'di, po bish, e njeriu duhet ketë, ta ketë jetën adrenalin, jo jetë vari karin, ha e dhitë e flire. Ç'është kjo jetë, ha dhi fli, që që rob, ha dhi e fli. Bish ti je rob kot, je rob që vje këtu, rri meret, shkruan për shembull, je tu rrejt, i qive rob, ti bën, a kupton se çfarë lloj niveli je o vlla. Këtu ka njerëz me rob që ta garantoj unë që mund të kesh mbi 30 kriminela me emër që mund të na shohin çuna me bole bishe, na shohin këtu rob. Rrinë shtyn kohën, thojnë me vete, mu krejt më dun, unë i respektoj, çohem kom për këton, gangsterrat e Shqipërisë çohem kom, me rëp shpije. Çohem kom, sepse çdo kush që i ka hy kësaj rrugë bish, i ka ra jeta. Nuk, o Elmedin Jashari, o Mekallux, nuk ka hy kush, nuk i hy kush belas, edhe nuk vret kush kot rob në rrugë kotëre. Të vrasin i një pos, o bishë, kush e krru bythën, a kupton, Normale e bishe, po të shkosh ti të bësh probleme me miletin e t'ja futesh, t'i marrësh mallin e t'i bësh gjona e të bësh kështu punësh, rob e vramja të pret shok se s'ka ça me të prit tjetër. O vlla po i bone këto punë nënë e motër, edhe Zoti ta çon o vlla. Më vdek familja me thënë të vërtetën ta çon. Me rob shpije me me vra i rob kat në hall të vet, qia rob. Nuk vret njeri kot, çdo kush ka vra nga halli o bish. Ose ka vra për tu vetëmbrojt, ose ka vra për për i kanë vra vllajin, i kanë vra babën, i kanë vra fëmijën, i kanë vra njerëz e kanë ngel në asmëri e bish e njerëzit. Po ngece në asmëri s'ke ku karin me shku e bish. Je je mren, do s'do, do thush ti nuk du të bëj asmëri unë. E po mirë, pra, i këte varrezat. Hallve. Edhe do normal që ti do rrish dhe ti do mrohesh. Edhe ti do gjush, sa të më vijë me të vra, të më ta vras unë. Edhe prandaj nisin këto gjëna. Do e shohësh Real Barça nesër, po po, Real Barça, sa e ka njësh njësh 3 plus Reali. Uno, dos, tres, Hala Madrid! Ma rob shpije. Bravo, Kozi, bravo, të të njënë. Ike sa të komente kam lexu i ere, bo çuna, po ike vllaj se nuk ka lezet me ardhë me bote mua, bo se unë jam çun i mirë, bo, pse me mua, bo. Unë ju kam majt me live e gjithë to vite, bo. Ja kupton. Unë ju kam majt me live, ju kam bo gallata, as nuk ju them që unë jam gangster, unë jam çun i fort, unë jam qirë, më, o bishe, unë nuk, në shallet e mia, kush më bin qafë, ja qi familjen pjellur, mrap si bëj, dhe më ta qi motrën, Rob qirë, hajde na dhjas vritna, motërqim. Hajde. Lej llafet. Ta qi motrën me lek, me shtet, me të fort, si dush ti qirë, rob. Vetëm fol, si e do qirjen e robëve. Fol, do me lek, do me të qi robt, me shoqni, me miqësi, do me të qi robt me shtet. Fol, si e do qirjen e robëve. Edhe hajde, provoje. Po nuk kena ne tipa, as të fort, s'jena të fort edhe ne shohim hallet tona, dhe me na ra njoni në qafë bishe, munona me i thanë, o vlla, ikëm le mu n'hallet e mia, nuk jam unë i fort, bishe, unë jam me bo ni gallat ni gjë me qesh, bishe, nuk, nuk e maj veten për gangster as për i fort, sepse nuk jam rangu atyne, nuk jam rangu gangsterave. Aman, i dit do jem një nga njerëzit më të rrezikshëm në Shqipëri, këtë mos ta harroni me rob shpije, që do jem, një dit do jem, Po për momentin nuk jam, jam vari kars. A kupton? Po një ditë do jem një nga njerëzit më të rrezikshëm në Shqipëri. Këtë e garantoj kështu më vdek motra t'i vej durt në Kuran e ku të doni ju rob. Me rob shpije me be që një ditë do jem. Po për momentin ju rruj karin. Karin ju rruj. Për momentin. Nuk kam ça me ju bo. Karin me ju rruj. Po një ditë ju vej durt në Kuran Që pjell motre, se ka me ju shpëtu, nuk ka. T'i vej durt në Kuran, në Kuran i vej durt, që të them nuk ka pjell motre, më vdek motra. Or, or me të marrë përsipër pjell i motrës, pjell i motrës, ja qi rob në pjell. S'ka. Pa ne nuk duhet me ja bo, kurrë tjetrit për borxh, se bë me dikush, nuk e rru karin, bë me u çmen njeri, jo shumë. Nënë e motër. Nuk e rru karin njeri, bë me e cënu atje ku nuk duron. A kupton? Dhe me, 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 me i ra në qafë, në hall të vet dikush, me qenë më varikarsi, me qenë më legeni, më vdek motra, bëhet shumë i keqer, më besoni më burrë. Or me rob shije mos i lerveson, mos i nelversoni njerëzit o bish, me thënë ky varikarin, ky kështu, ky është, më gjo kozakun, më vdek motra të bëjnë dëm, njerëz që s'ta pret menja, bo me nda trunin, mu qifshin robt, qofsh, kush do, po t'u qepën, po t'u qepën, do ta hash, do ta hash i ditë, shpëtosh i vit, dy vit, tre vjet, pesë vjet, po i ditë do ta hash, nuk ke shpët, nuk ke kush shpëton pa e hangër. Aro, o futu ku të dush, do ta hash i ditë. Po ishe njeri me shpirt keq. A, po ishe me drejtën tate dhe me zemër të mirë, ta çon dhe Zoti i lartë. Shpëtot, mra Zoti. Hërëpshi, po ishe me drejtë. Unë po ja them që do t'ja qi motrën, disave do t'ja qi po fuqishëm. Do t'i tmerroj. Nuk do t'i Do t'i rrah fuqishëm. Mos të ketë ta marrin të ushtaraku, ta çojnë direkt, thonë për Turqi këtë me helikopter, për Turqi direkt. Për Turqi. S'bëhet tu. Për Turqi me helikopter. Do t'ju qihet motra, shumë shpejt. Sa të bëhem me atë muhabetin. Motër shima. Ju qifsha familjet, po ju lash unë, mo ju qifsha robt juve, qofsha më rob qimi çun, po ju lash juve, pjedh robsha. Do t'ju rrjep live, pjedh motra, do them are rob qima, më shef. A thush, ti po, më mirë më plasi kari, i se të qiva robt, ta qi motrën edhe ty, a do më ardhi, hajde na dhija, të qifsha motrën. Jep prova, me këtë jap prova, të qifsha robt. Kur t'i jap provat unë bishe, tregoj unë, jap provat kur du unë, jo kur do ti, rrotkari. Hajde na Allias, po s'ta qiva rob ti që komenton. Hajde na Allias. O El Medin, o vlla im. Ti që më provoko këtu me komente, do vi unë Allias, po ti je në shpi tate me El Medin. Jep prova të kos. Po ça provash t'jap më rrotkari, kam dy kalamaj me rrit, ça provash t'jap, po kar. Jam vetëm unë mashkull në shtëpi, kam njerëz të shtëpisë smur. Ça provash t'jap? Shkojnë në burg. Ça të hajnë ta? Rrotkari, ça provash t'jap se s'i kam kushtet. T'i kisha kushtet, ja kisha qi motrën pidhi, kisha ju mren në shtëpi, ja kisha qi motrat. S'kam kushtet bish. Prit pak. Si të shko kam unë? S'kam kushtet pra. Plotësohen kushtet e pastaj ju qihet motra. Si? Pa kushtet jam qi motra, mos jam budalla, o shok, se jam pjellë some. Nuk jam karë këtu, jam pidhi pidhi të somës. Prit herë. E kam edhe gurin edhe arën në dorë, i maj të dyja. I shof, do t'ja fus, ja fus. S'du dhe prit edhe pak. Prit sa të qërrohet edhe pak. Se është shumë e njomë. Prit. Inshallah pajtohesh. As zoti nuk më pajton me ata o bish. As zoti robt. Zoti, zoti, nuk më pajto. Edhe në ferr shkoj, ja qi motrën, ferr, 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 po a kari ku do shkoj unë kur të vdes? A në ferr, a në pidh nënës time, po rruj karin kur të vdes ku do shkoj, re? Unë s'po rruj karin ku jam tani do rruj karin unë ku do shkoj, në ferr, a ku, ku kam, në pidh nënës time shkofsha, veç shkoj me i ven. Më rrot kari mu kur të vdes, ku po më çojnë, a di sa po më ha kari e? Ma kanë bo borxh. Kush ma ka bo borxh do t'ja qi motrën pidh nuk ka me shpëtu. Me brinjë me qenë, kam për t'ju qi motrat. T'ju pres brinjët, pidh rrofsha. Prisni dhe pak. Prisni dhe pak. Pse O, ju që s'besoni, nuk ka pidh motra me prek më fijen e flokut si ja qi motrën. Kush në drejtime nuk ka pidh motre. Që e të thënë, kush kësh ai pidh motre më prek më më vdek çuni, ja shurroj babën live, më vdek Denaro. E shesi veshkën, ja qi robt në pidh. Edhe në tokë veshkën, ja qi motrën veshkës. Edhe mos me pas mundësi, ta qi motrën. Zhytem borxhe deri këtu. Nuk lej fajte gjipa i marrë lek me fajte dhe ja qi motrën, ja shuj fisin. A more vesh, nuk lej fajte gji pa i marrë lek me fajte dhe ja u qi motrat edhe mos me pas lek. Pidh motra. Fabion e kam mikun që komento Fabio ti. Fabion e kam vlla e mik. Me Fabion kam bo unë gabime, kam pagu. Nuk e kam vlla Fabion unë në bishë. Mos më komento mu Fabion tu, ti qift Fabio rob ty. Fabion e kam vlla, nuk jam unë nga këta tipa besprem që të them vlla e. Edhe ta ke me të fut me mrapa. E di Fabio, më njeh shumë mirë Fabio, është i rrafe me jetën Fabio. Ka bë miliona vet burg Fabio, di si të njeh Fabio, i di Fabio. I di Fabio për ça flasim. Fabion e kam vlla, kush thot në njoni nga ju në i gjë për Fabion, ju qifsha robt, unë edhe Fabio. Sallatori, mu s'më kanë bo asi gjë, bishe, për sallatorin më shive mos, ta, mos ja fusin motrës tate në njonin pidh. Se mu s'më ka bo në gjë, në, më kanë fut një 2-3 shpulla që i kam meritu. Kam meritu më shumën. Po di se s'du të hap këtë muhabet se. Çka çka kam bo gabim, unë e pranoj gabimin e bishe, dhe kur jam gabim i them tjetrit më fal se unë s'i bi kujt askujt në qafë. Po kush më ka ra në qafë kam ja qi motrën pidh. E din ata që më kanë ra në qafë, nënë e motër, po keni në njonin që ju mro, do t'ja qi motrën dhe atij thuj. Të qifsha motrën se s'mro do ti me djersën time, me vujtjet e mia se do t'ju qi motrat. Edhe atij që do të mroj, do t'ja qi grun dhe atij. Me vujtjet e mia nuk ka pidh motrën me të mrojt. Pidhi motrës t'jetë, do t'ja qi robt dhe atij. Po ne që s'do kesh kohë me të mrojt. Për me të mrojt, jes, ma amena se do kesh kohë. Ku të shkosh te pidhi motrës, shive a do të mrojnë. Motër qima, kush me të mrojt, er të qifsha robt, si ja qi motrën. Kush ka me të mrojt, pidhi motrës e? Ose mi Dubai, o Mega Lux. Kush ka për të mrojt, se do t'ja qi motrën pjesës, ka pidh motrën me të mrojt. O lala selitës, o baba, kush me të mrojt, po se më vdek çuni me vujtjet e mia nuk ka pidh motrën me mrojt ere. Po më vdek motra hy mrena n'dasëm, ja qi motrën tanë dasmës. Ja shkërdhej motrën, s'keni pa historira ju. Temi Dubai. Geller, geller, o Mojsi, o qifsha, ta në robt në pjell. O Mojsi, o ti qifsha ta në robt në pjell, edhe pse ja ke lodh karin bacës, edhe. Po çka do me pas atë ka dhënë buk me hangër, mër të qifsha ta në robt në pjell, edhe. Ose më bë dhe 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 se e shava kështu pa dashje. o, o Mojsi, po ti qa pjell në motrës ke me njoni që të ka dhënë buk me hangër, edhe, me sha. Pse më dha, pse s'rri, do audiencë ti? Po rri më urt. Qa ka djali? Qetësou. Qa bë, për bacën më vdek motra, ja qi rob, kush e sha bacën, o Mojsi, le të më shash në bo qa dush, qa ke me semin ere, pidh ropsh. Do t'i shajmë të gjithë ata që do të gjujnë gifte ty më vdek familja. Pse e sha Semin? Qa ke me Semin? O RDFX. Qa ke me Semin? Të ka dhanë buk me hëngër, po s'keni faj, ju ka faj Semi. Ju mush bythën me lek, ju dini e shani, ju kurva, ju lekena. O Semo, më vdekshin robt o vllaj, për kokë je lëpirs. Po lëpirs jam dhe unë, unë s'po them që dhe unë lëpirs jam. Po unë jam paktën lëpirs, e kam paktën i, i fije sedër. Këta janë lëpirs pa sedër. Këta s'kan fare fare sedër. Këta janë bythqira fare. A kupton, unë paktën e kam i cip të hollë. Këta s'kan hiç. A kupton? Me të dhënë tjetri buke, me dal me shaj, duhet t'jesh pidh motre çun. A kupton? Me më dhënë mu, o vllaj, 500 euro, më vdekshin rob, m'ja dhënë unë plakës time, tani qia rob më pidhë dagu. Nuk e ke iden se sa gëzohet, gëzohet pa fund. O qia rob, nuk e harron, se janë rrit me vujtje prindit tanë. Kurse këtu i jep njerëzve miliona dhe janë pidhë robsha, prap të shajnë. A kupton qa pidhë robsha shke këtu? Këtu janë pidha mo, këtu s'vlerësojnë. Këtu, këtu i duket karave, sikur ja kanë për detyrim lekët. Do më gjuj muaj për detyrim, po i ka qifsha rob në pjesë, s'po t'japin 200 lek, do ke lek me detyrim ti, me i lë, me, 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 me i thënë, qas me i thënë, me të gjuj dikush 500 euro, mos me harru tani jetën, me qenë mirënjohës, jo me qenë rëpqima. Më gjujti lek, a më plasi kari, mu mos më gjujti, si mos gjujtë ere, byth shirë, apo merrni lekët, edhe varri karin. Hy, legena, hy, njerëz të pabes, hy pidhë ropsha, i urrej bespremët, kurr, nuk rri, me rob shpi edhe nuk kam shumë shoqëri, që të rri me shumë njerëz. Si kam bes kujt të bishe. Jam pidhë none unë, bes, edhe behijes nuk i kam, kur e menoj në i herë, se them ma kapin denarën, edhe i thojnë behijes si dhe atë se ta hoqëm këtë, direkt më shet, direkt më shet, në sekond, Aq pidh none jam sa dhe behijes, do të si si besoke nonës tatë. Po pra, marrin denarin, thojnë, këshin do, këtë apo atë. Atë, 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 direkt. Do të jesh pidh none, do të jesh pidh i sëmës, nuk duhet të jesh rrot kari. Nuk i besoj askujt ore, po të them. Askujt, më as vetes time në nuk i besoj. Kujt me i besuar? Ku ka bes? Nuk besoj fare. Besa për mua është zero. Nuk besoj, bish. Shjërë, shu ku me besu mërë, e ka tallë karin. Ja, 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 ja. Shumë e vështirë është me besu. Vetëm, e di ku mund të besoj, vetëm te ndonjë burrë. Ka burra, me rob shpije. Po jo krejt, jo, jo të besosh, Ku të dali ti qysh të besosh? Do të qa ke pi, thot, asi gjë s'kam pi e bish. O Rodo Fox, o Megalux. S'ka besë, shumë e vështirë me besu sot, o vllai, sot. Shkoj keq, o vllai, unë nuk jam me menimin, unë, unë s'i besoj askujt, o vllai. Nuk besoj tani varet për ça muhabeti është, po të kërkojnë me më vra mue, më kërkojnë mu me më vra, e. Mu të më kërkojnë me të vra, po pasha kokën e çunit. Nuk ka pjell nane që më kap. Nuk ka shutes, çka quhen shots, që mundes me më zënë rëpt. Më vdekt motra s'më kapin dot. Jam gjarpër o burrë. Unë ruhem kot, pa pas gjë dhe qia rëpt. Paranoja maksimum. Imagjinoje të kem gjë. Sa i kujdesshëm jam pa pas gjë. Me rob shpije. Këtu duhet me u bo dallimin. Ky është dallimi. A kupton? Se tani të kesh gjithë të lloj kujdesi, pa pas asnjë gjë, po imagjinoje të kesh. Duket, unë jam shumë, duket, unë jam detajist o bishe, unë unë qia rob në pidh, unë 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 kur kam qenë i vogël, kam qenë i fiksum, vija këtu, ja, këtu, këtu ka qenë për herë gazi. E shef bomblën e gazit, unë s'kam tani bombël gazi, po atëherë kam pas se kam pas frikë. Edhe normale me gaz gatute plaka që kurseshe energji më bishe se harxhote soba qia rob, vishin dritat. 100 e ca mi lek në atë kohë, ku, ku i kishim lekët o bishë, të vishin dritat 100 e ca mi lek, të bite të fiket në shpi gjithë shpis. A kupton? Edhe gatushi me gaz. Të kërkon kiqja. Po i se po të, ej, do të fus në çame nga robt o shoku. A gocë, më falë që qeke ti, se qeke gocë. O ti gocë, a po më lera atë, mërë të kërko ky të kërko ai edhe. Po i kam lera atë, kush... O shoku, ka jam për live timin, jam për qef, as po bëj lojra, as po lyp, po bëj muhabet me njerëzit. A po më lere hat, apo do më qash karin, pa lidhje. Të kërko ky të kërko ai, s'më do kari me shku askur. Ku e ke problemin? Të kërko kiqe, qia rëp në pjedh. Kiqe. Thu ti kiqe nun, qia motrën. Shoqet ngusht. Pa i ke bishe se edhe shumë njerëz që kam një mus, një moja se as, as i lloj robi mo shok. Varri karin. Njerëzit janë interesaxhi, janë besprema, janë o bo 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 bo, sidomos, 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 shumë njerëz, jo sidomos, po shumë, gjithë, besprema, të shesin, intriganta, ta fusin, sa ta afrosh, sa t'i japësh lek, sa ta nimosh i rëp, ai ta fut i pari më vdek motra, ai, ai është ai i pari që ta fut, amon o burr, amon o burr jena një, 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 i njofim të gjithë, Ti je i dyti, më vdek ta e motrën, në gjok tu ere. Se nuk po themu që jam një burr i mirë ere. Po në gjok tu, po më vdek motra, kush më ka shok, mu kam shok. Famiris që i kam sot e kësaj dite, çunat mo gangstera në Shqipëri, i kam shokun ere. O s'kam pas në njerë shoqni unë, legenash ere. Shoqnia ime fëmiris që i kam shok akoma, që ata kam shokun, nuk kam shok TikTok unë ere. A more vesh ër. Shoqëria ime fëmiris janë shokët e mi, edhe kam shok që ke, kam njoh dhe rrugës gjatë jetës, nuk i kam shok që njoh në TikToker, për muhabete TikToker. O bish, s'kam shok TikTok unë, shok, hajde bëjmë lojra, shokët e mi janë më vdek çuni, kush më njeh e di për ça po flas. Krejt, ça kam shok fëmirie, gjithë gangsterra, si në lagje, Si matanë lagjes, si dhe me në një vend tjetër, ça kam pas shoki, kam pas, janë mo gangsterrat, me rëp shpije, jam 32 vjeç o shoku, jam brez i madh, nuk jam brezun i me rëp shpije. Ça mere, o zim, po jo më jena tu i tregu, o vlla. Mu më njohin njerëzit, unë un, un kam pas shoqni, unë kam qenë i famshëm, nëpër njerëz që më njofin. Enxhi Gazhelin, që ka pas Ferrarin i pari në Shqipëri. E njifni Enxhi Gazhelin, e keni ngju nëjherë. Që dilte Noizi te videoklipi. Që i thot ai Ledion Liço, nuk erdhi Noizi këtu se ka dalë xhiro me Ferrarin e shokut. E ma men që ka të thënë që i pat bo diss Noizi pastaj. Enxhi Gazhelin e kam shok që para 15 vjetëve e kam shok Enxhi Gazhelin. Kur dilsha me Enxhin, kur kena qenë atëherë, biles edhe më postote në Instagram atëherë. Se kam qenë tip, Erik Fullani, tre tresha. Erikun e kam pas shok që para 15 vjetëve. Çunat që kanë qenë me Ferrari në atë kohë, pra s'ka pas njëri në Shqipëri Ferrari kur ka pas Enxhi Gazheli. Edhe ka la Ferrarin te karburanti te, te Gazheli. E ka ala me tre tresha. Me rëp shpije sa e ka sjell në ditë parë kam bo xhiro me atë Ferrari. Nuk i kam dhënë unë, po hera parë që kam hyp Ferrari, kam hyp me, me Gazhelin në jetën time. Që kam hyp në Ferrari, s'kisha hyp një herë, e pat ble ai, pat ardhë në shkollë bashku me biles. Kena qenë me çunat, se shokun tim ngusht, ai e ka pas shok ngusht. Edhe u pati kështu e pata njoftun atë. E ne, Pat ardhë te Ferrari, e pat me rëp shpije e burr. Ça s'ka pas ai atëherë? Porsche me tre tresha, Hammerin, e i vishnje, ças X6. Ka, ka pas mjetet më të forta e mo që kanë ekzistu në Shqipëri Enxhi Gazheli, bish. I pari, dagu. I pari, e kam shok atë. Enxhi Gazheli, i pari në Shqipëri, për makinat më të forta, dak. Ju lutshi njerëzit mor aman mor ma jep pak Ferrarin mor vetëm ta shof mor i thoshin Enxhi Gazhelit e di unë me rëp shpi po i dyti nuk e di unë i dyti se s'kam bë matje po ai e ka ble në vitin 2012 o bishe e ka sjell në shkollë bashkume me rëp shpije sa pat ardh në ditë parë që pat ardh Ferrari nga Italia. Ene, e ka sjell mu në shkollë bashkume, kam hyp n'herë, n'herë të parë në Ferrari, ngretë në ajër, komët përpjetë. I pari në Shqipëri, ai ka qenë, sa është Enxhi tani, është një 30 tani, një 31 duhet jetë. Besoj se është 31 herë. Me, ka qenë atëherë 2012, sa vjeç kam qenë unë? Sa i bie qjara, sa dobët jam me matematikë. 2012. Ka arrin pjedh. Ta bëjmë 2015, më mirë, që t'i ulim 3 vjet pastaj. 2015, 2025, 10 vjet, 13 vjet. 13 vjet. Ja po themi 12 vjet, vari karin. 12 vjet. 12 vjet. I bie 32, 20 vjeç, më rëp shpije. 20 vjeç, ai ka qenë një 19 vjeç. Enxhi, nga Zheli, në Ferrari, 19 vjeç. Se rrute kari nga Zheli, e por. Djalë karder është ai Enxhi nga Zheli, më rëp shpije, kam shumë shok. Edhe përherë më ka pas respektuar rëp ai djali, më rëp shpije. Përherë, përherë më ka dashë, më ka respektu. Më vdekshin rëp. Para shumë vitesh. Përherë sa herë më shifte, s'i harroj. Me rëp shpije, prandaj respektojni njerëzit o, o shok, se nuk i dihet jetës. Shife unë tani jam njeriu më i famshëm në botë. Nuk kam nevojë më për asnjë gjë. Ça du lek, du makina, kam vetëm makina qia rëp, qytet. BMW Shkërdhea motrën, seria 4, 2020, Luk M4, nga fabrika Luku. është Luk, nuk është M4, po. Si M4 është me e pa nga jashtë. E harët. është, prit, e, motor, dy motora. Edhe një ma ka bo i shok dhurat, motor 2025-ës, Tomax. Ta bëj meçi meçi me këtë. Ma ka bo i shok dhurat, me rëp shpje ka i muj. Ma ka bo mreti venit, dhuratër. Më ka thonë, kur do i kari, atë merë s'kam shku. E kam dhe këtë, ta bëj meçi meçi, dy motora, dy Tomaxa. Që kur dal, i kem çunat me Tomax, me skafanta. Vin, kudo me skafanta. Se s'vin policat me kabrëp nëpër kamera, barrikarit, me kozakun, t'i bëjnë meme, mos i qirët, me skafanta i qinë motrën ata. Dhe, Kam, kush e ka BMW-në 2012, pasha kokën e çunit, ta nxjerri lejen e qarkullimit. Sa lekëve bas, 2019 e kam. Se ta ngrita i vit. Ta thash 2020, 2019 që të rrisi karter me zënë dhe be e fuqishëm. 2012 për kokë denarës nuk ka shanse burr. Për na ta marrë lejen e qarkullimit për kokë çunit. Burr. Po e gjilira ranër, ma gjene njoni, më vdek denarë, për qatë 2002 metër, për kokë të çunit, në qofë se doni, ja unë nxjerr lejen e qarkullimit, vene njoni bastu që është, me që po shku, ve bast, vari kars, ve bast, i këta marrë lejen, direkt tani në sekond, ata nxjerr lejen, ve bast, ve bast, Tregoj, po ve bast, që do zbresën poshtë, ve bastun për ty, pa të njofiq, kar. Sa lek? Udhi zarat. Sa lek? Ta pi gjakun, ta vej tubin këtu, ta ul automatin o kar. O Nel, që ku është dhe shoku im? Ja ky që po gjon këtu është shoku im, edhe ky shoku fëmijërisë imi. Ne kam ngjit këtë. S'besojnë të për BMW-në, thënë 2012-ës. Për, unë po i zëj be, Për kokë çunit që mos që të jemi sigurt fare si karder, 2018, 2019, më vdek familja, më vdek çuni vej bas ça dur, ça t'ju doj kari juve. Me rëp shtëpi, për kokë denarës. Ça BMW? Seria 4, Luk M4 nga fabrika, 2018, 2019. Edhe du me e shitër. Do me e blenë njoni? Ha? është shia motrën, dy mish naftë. Pikën e naftës nuk e harxho. Pikën e naftës. Kam shku deri në Sarandë, më vdek familja me 45.000 lek vajtje ardhje. 45.000 lek nuk ish ndodh ndonjëherë. Po që do makinën elektrike, më dha? Makinë varikarin, elektrike. Se një makinën kur jep gaz. Me ngju atë zhurmën me apo brrrr. Me ngju zhurmën e motorit e i qifsha rëp. Që kjo makinë që jem motrën pill. Sikur jenë karrike, as një gjë, zhurmë. Njerëzit do të ngjojnë zhurmë kur thi makinat ngjojnë. Si shkëllej ajo? Fare. Çfarë ajo? Si jo më dha, makina do të djeg benzinë o dogu. E bon Ferrarin e funit, Lamborghinin, me elektrike. Asnjë s'e bleu, faliment. Si të bleu në Lamborghini ja qifsha motrën, po s'ja boni bru bu bu bu, t'ja shkërdhej motrën mar, mar, marmita. Bleu në Lamborghini, bleu në Lamborghini, elektrike, karin pjell. Makinë elektrike, nuk i, nuk janë për mu, bish. Makinë elektrike, ç'është kjo makinë elektrike? Ore, nuk e mora veshun tani, kam pa këto që kanë dalë duke blloku këto motorat elektrik. Për që arsye i keni blloku motorat elektrike, vë? Njoni që është me patent motori, ose me patent makine, si mund t'ja bllokosh ti motorin elektrik, vë? Ka motor me benzin, ka dhe motor elektrik. Siç ka makinë me gaz dhe ky është elektrik. Për çfarë arsye ma bllokon ti mu? Se ju kam pa, ju vere që ju blloko policia. Dini me fol ju apo jeni koqe kanari nga tru, s'dini ça flisni. O xhaxhi, o xhaxhi, më fal sa ju kapin. Prit një herë. Prit një herë t'ju jap unë ca gjona që drini ça të flisni. Mos rrini si debila. O xhaxhi, e, si fakira. Direkt shu, prit një herë. O shok, a ka makina elektrike që lëvizin qarkullim? Që dalin? Po. A lejohet motori me hec në qarkullim? Po. Edhe ky është motor, po është me bateri. A nuk lejohet një fëmijë 12 vjeç dhe 13 vjeç me dal me monopat nëpër rrugë? Jam shumë dakord, po nuk është se mund ta ndalosh ti monopatin në qoftë se unë kam ble monopat me ik nga shtëpia ime deri te marketi. Do më bllokosh ti mu monopatin se shkova unë te marketi. Po pse e lejon ti me e zhdoganu kët monopat që merr doganën për monopatin që vjen nga anej? Pse e zhdoganon që pagun taksën se unë nuk po e prodhoj, po e blej në dyqan? Ë? Si çeka kjo punë? Po ju jeni debila se nuk dini me fol. Ju ju kap policia o qa, filloni të qajt, nuk dini me fol. Jeni budallenj. A kupton, nuk di, duhet me ditë me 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 qenë pjesësomer. Po të vit kapet ndonjëri me mua me fjalë. Kush ka me më kap mu me fjalë? Po më vdekshin rob, se ekzisto kurr. Kurr. Unë dhe me qenë tu ngec, tak dal. A kupton, iki, e gjej mënyrën si me dal. Si që ka kjo punë? Blloko këtë mu monopatin, ti ma blloko mu monopatin tim që e kam ble me djers, më blloko këtë mu monopatin, unë me patent makine në xhep, ti më blloko mu monopatin, jo, bish, monopatin ti duhet m'ja blloku i fëmije 12 vjeç, 13 vjeç, edhe e në rregull. Pastaj monopatat ka qenë bashkia që i ka marrë dhe i ka sjellë në Shqipëri dhe i ka reklamu këto gjona. Edhe i ka fut në treg. Edhe i ka thënë kalamajve, hajdeni të keqen xhaxhi merrni monopata, se e keni me 2000 lekë orën, që t'i marri xhaxhi te xhepi. A kupton dhe pastaj kur marovi puna, vari karin, futjani këtyne karave. Jo, bish, monopatat nuk do lejohen për kalamajt, kurse unë që jam 30 vjeç, që e kam ble monopatin për qef të karit tim, që ti kitë blej buk te lagja, ti mu nuk më blloko dot monopatin mu. Monopatin shko bllokoja këti 12 vjeçit. Blloko këti mu motorin elektrik. Ti, mu, edhe motorin elektrik. Më blloko dhe motorat në qarkullim. Se unë jam me patent në xhep, si ma blloko këti mu motorin? Ky është motor elektrik, siç është një makinë elektrike që ka në qarkullim. Për çfarë ti biles duhet më thush bravo se nuk ndjot, nuk po ndot ambientin. Je një tip që po kalon me, me motor dhe bravo të qoftë, që po na kurcen ndotjen e ambientit. Jo të bllokosh ti mu motorin. Motorin e kam ble unë me djersë, ma blloko këti mu motorin se do kari ty. Bllokoj dhe makinat elektrike. Bllokoj dhe makinat elektrike. Si më bllokoke motorin? Unë un me patent në xhep bllokoke ti mu motorin. Pse? Arsyen. Arsyen pse ma bllokon. Ja, pse i zhdoganoni? Pse merrni doganat? I sillni nga Kina, merrni doganat tu, lekët te xhepi, edhe vari karin pastaj, t'ja marrim këtyne. Jo, unë jam me Partinë Socialiste, po kur, një, kur, kur nuk e keni gjë drejt, rob të shpisë, Sa e drejtë shoku, si që ka kjo punë kështu? Nuk ekziston kjo. Nuk ekziston. Të drejtë kjo kohë djalë, po nuk din dhe njerëzit me folë burrë se kush më rëp, kush ka pjell motrat më marri mua shumë burrë. Me drejtë, po ja shi rëp në pjell burrë, puna është kur e ka E që s'ke qa me bo. A kupton? Dhe nuk ka bishë drejt me të marrë motorin elektrik, masi qi rob të burë. Po s'ka faj dhe policia se kanë dhënë, tani nuk kanë faj, bu se dalin tani në mes të rrugës me monopat, të majtë e kraun, qia rob, sikur me kalamaj para, ju me monopat, me kalamaj para, kur t'ju shof, unë kam fëmi vet, më vdekshin rë problem ju del, me pa në njonin, me monopat, me kalama para, me monopat, i, tu ecë, edhe në rrugë, Ore, e keni iden ju qa kamikazash kanë hyp makina po jo ore? E keni iden ju? Ku e ke lokacionin? Te pidhi motrës tat, mrena në pidh. Na çave kari, na llia se kam lokacionin, të shifsha motrën në pidh. Kur të bjeri në herë xhiro më thuj. A kupton? Si mund të ecësh ti me fëmin para, tu e marrë tu rreziku fëmin me monopat? Po këtu ke femra, shia rëp në pidh. Ti ke femra këtu bishe që sa kanë hyp në timon, plaka, 60 vjeçe, ka marrë makinë, kamikaze, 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 që të vizësh me motor nëpër Tiranë, duhet të jesh pidhi somës, je i vdekëm, nuk e mush vitin, nuk e mush vitin. Sa do pilot të jesh ke për ta harë, pse do ta hash? Se ke kamikaze në rrugë, ose jemi Dubai, o karder. Ta pi birë për ty or, or karder i venit. Kush ta ka prish Terezinë, më thuj se ja u shirëp në pjell. Kush ta ka prish e njoni Terezinë, s'ke nevoj ti me nej tu, tu qa karin. Ke ujqrit këtu ti. Qa punë e ke ti, do rrish do qish karin ti. Nuk të shkojnë këto gjona ty, vetëm tek mesazh. Edhe fillojmë, ne jemi ne për sharje, vllai, ti je për gjëra tjera. Kush shan ty rëp në pidhja shifshim. Po kështu është kur je buk pidhropshave, normal që të shajnë i ditë vllai. Gjithë rëp. Çdo njeri që e kafshon dorën që e ushqen vllai, me rëp shtëpie. Krejt kështu janë. Janë të pabesë. S'kan faj, s'kan faj se. S'kan faj se janë mësu kështu. Ja, kur të vinë në Shqipëri, të vinë në Shqipëri, do ta dëgjosh. Që do t'i bëjnë. Shumë nga telefoni të gjithë janë gangsterë. Kanë një dy adresa që bëjnë vetëm një koment, janë dy vetë, as follow s'më kanë ata, vinë kështu kot. E në postafat. Më gjujti semi më më qift semi rob ty. Më gjujti bollë bish. A more vesh? Më gjujti, më gjujti semi më. Ta qift semi motrën ty. Hajde me adresë origjinale në komentotit, qifsha rob. Sa inat më kanë, bur. Sa inat më kanë, bur. Në rëp shiti. Dhe t'ju kisha shqy, dhe t'ju kisha shi motrat, bën t'ju kisha pas herë. Në rëp shi shqy, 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 shqy. Ja motra në pjedh. E di si më vjen në jera, dako, me në një vdekta e motër. Me i harë gjallë, me ja qi rëp, thënë ishte i kari që i hate rëp gjallë. Marrin frikë. Të harin një rëp gjallë, t'ja qi rëp në pjellë. Të me rrojnë rëp. Me rëp shpi, thënë kanibal. A qish rëp, të hash, të hash e të hash. Të hash gjallë, t'ja qish motrën në pjellë. Të me rrosh. Thush na ju qifsha motrën. Ta skuqësh t'ja qish rëp në pjellë ta hash. Kështu e të meritojnë ca pidh motra. Ika të qifsha rëp në pjellë se s'jam punë në hallet mia të bë muhabet. Ika shok në lere atë. Ate me adresë origjinale, o ti që shajte. Po ke bo. Ore, hajde me adresë origjinale, më vdek familja, pasha kokën e çunit, po s'ta shava. Edhe miun e vogël që lëviz rastisht te kanalizimi jot, pa dashi. Provoje më burrë, edhe hajde më hakarin. A kupton, unë un, un të digjeneroj herë publikisht, pastaj se ça ndodh mrapa, edhe mund të fitosh ti, nuk po them një gjë. Asaj nuk i dihet. S'mund të them dot, nuk është e garantuar 100% që të fitoj unë. Asaj nuk i dihet. Po unë, po digjenerimin kështu publikisht të fuqishëm e kam të fitume. Këtë ta garantoj. Re. Vetëm duhet me pi 4 birra që të jetë shumë serioze. Edhe karagjoze njëkohësisht. Edhe serioze, po edhe karagjoze. Qa ku?